Për të përshkuar 20 km rrugë nga Miloti në Shëngjin duhen rreth 3 orë. Kjo është situata që përballojnë çdo sezon veror pushuesit që zgjedhin bregdetin e Lezhës për të kaluar pushimet verore. Rrugët e ngushta dhe pa standarde nuk e përballojnë fluksin e lartë të automjeteve, duke sjellë trafik të rënduar e shpeshherë kaos total në lëvizje. Mungesa e infrastrukturës po e dëmton turizmin, thotë eksperti Leonard Seferi, sipas të cilit nuk është as pak normale që në vitin 2023 të flasim për problematika të tilla. Vetëm nga Miloti deri në Lezhë, në rastet kur ka trafik të madh në ver, vihet për më shumë se 3 orë. Diçka që në kushte normale mund të vihet për 20 minuta ose 15 minuta. Autostrada Milot-Balldre, ura e re që po ndërtohet mbi lumin Drin dhe parkingjet nëntokësore do të çlirojnë trafikun, thot kryebashkiaku i Lezhës Pieri Ndreu. Kalimi i rrugës nga Miloti në Balldre, që të bëjë që shumica e kalimit të automjeteve të dalë nga ky rreth i në afërsi të Lezhës, ura që bëhet në Lezhën Skënderbeg që do hapen një firmare tjetër në hyrën në Lezhë, më mi më thonë 33, është edhe parkingu në toksor që ne kemi dizenu tashmë, kemi plane dhe besoj se do ta investojmë gjatë këtij mandati. Sezoni turistik ka pesfishuar numrin e automjeteve që lëvizin në rrugët e Lezhës, ndaj dhe policia rrugore ju bën thirrje drejtuesve që të përdorin rrugët dytësore për të shmangur sa do pak trafiku në rënduar.